Ue, që e ke lëtë. E di kur e bëra atë video në... Uh, ata më njohin mua, i thashë hajde bëj një video, kupton? Jo, ku i gjete ata ato? Po jo, më ndjekin këtu në TikTok më Flori. Është njëra që është me atë ajo që është këtej, ore, po çka ka kjo që na dërgon live-in edhe. Është një ti Ana. Është një njëra këtej në video, ajo me atë fustanin e bardhë kështu. Kam lozur me atë në TikTok këtu. E kam friends. Ajo i ka, ku di unë ça i ka ata. E kupton. Kot rastësisht, unë isha me Jamesin, me James Bondin, isha në live, isha në Lungomare, po pija kafe. Isha live me James Bondin, mbasi e mbylla live-in, edhe më dolën para. Uh, ajo i tha, si thash unë, Laje, laje, kryqiro, sa të mina zi. Oh, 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 i dhe uje. Mirë brënda, si kaluat? Shu, mirë mbrëma, më falë, të ngatrova, la. Mirë brënda. Qa bërë? Hiç, vlla. La stella, vlla? La stella, vlla? Jo, qa stella, vlla? La amita me shkum, vlla. La e la e Ue. E, për arsye kështu nesër del video në YouTube e plot. Intervista që kam dhënë para 3-4 ditësh. Oh. Oh. So kinezja që rri në Itali ere, la. Mirë brenda e mbaft mend ato. Ato të jenë, e mbaft mend për jetë. Po monda ta baj me monda, kush ta baj? La. Monda ta baj dashmën. Ka një zgjedh që ku bën ai gallatë për që. Të kuptojnë dhe. O që gallatë. Je, të shtoftë Zoti, të rujtë Zoti. Për gallatën. E shkon ti që ka dhe njerëz që na kuptojnë, Allah, bëjnë gallatë. Bëjnë gallatë, gallatë është, jep, merr. La gallata, la show, la. Ore, për zotin e madh. E kam dhe dyshin unë në Flori. E kam dhe mondi monda dyshin. Ja kam gjetë dhe bitin. Po s'e kam nxjerrë, e kupton? E kam gati, po s'e kam nxjerrë. E kam me tekst me gjitha. Uuuu. Erdhi la Ferrari. La Fabio Dushku, dora vetë, vlla. Hajde gëzuar, vlla. Faleminderit, vlla. Gëzuar, o Fabio. Respekte, fratello. Zoti t'i shtoftë, vlla dhe. Gëzuar, vlla. Prit ta mbush njëherë, prit, një sekundë se ta mbush çikë, vlla, se isha duke e pirë dhe isha, nuk e kisha plot, vlla, e kisha deri këtu, prit. Prit, një sekundë. Gëzuar, vlla, ta kthejmë një me fund, vlla, se sa sa u futëm, vlla. Oh, oh, oh. E, mos gjuj më të kam, vlla, mos gjuj më, vlla. Mos gjuj më, pasha. E ktheva me fund për respekt, për, për njerëzillëk, për, jo i papër, vlla. Si ishte kjo kështu këtu? Na tjeta. Si ja kështu. I dhe ujë. Të keqe dhe. Ore mbaroi Stela një e madhe. Mbaroi iku kjo. E mora me vrumë. Ato të jem. Po pse dole me pasha? Pse dole? Hajde futu, hajde, hajde të gjëmë një muzikë që. Hajde se gati e kam, bleva box tjetër vëlla jo. Bleva box tjetër vëlla. Jo me bas, është mirë, është aty, është, po s'ka basi e i pari. E kupton, mirë është, shty është. Vete, ai vete 100.000 lekë, ai që thëmë unë. Kurse ky, 45. Me të njëjtur. Për zotin, e mora te, te kaj shoku, te çami atje. E si pa pa, vlla. Më kanë ndihmuar gjithmonë. Sa që herë kam kërkuar box vlla atje, i kam kërkuar në 17 herë boxën atje. Po lekët s'i kam pasur. Është i madh. Te Aleksandria, vlla, te çami, te Vodafoni, vlla. E vlla jonë. Është Flori fare. O, Jameson! Mba mend që parë ishim live në të drek bashkë? Kam njërën unë që është në Nigeria këtu që e kam friend vlla. Edhe loz me atë unë është në Nigeria. E mbasi e mbylla unë me ty, unë e mbylla live-in unë ika. Do vija për në shpi, unë çik më poshtë Lungomales. Ishin bërë në të 10 çuna dhe goca në Nigeria. E i thot kjo e, që loz me mua këtu, i thot ky me këtë loz unë TikTok, valla. I thot këngën e Mondi dhe Monda. I thot, ane bëjmë dhe një video, thoj këtyre të bëjmë një video. O lypë sot e, fshiu, fshiu se na kapën, na kapi SPAK-u, na qiu masë. Ulu, ulu se na kapi kjo vlla. Ua, na kapi kjo vlla, qa there? Ja, motër. Ulu se na kapi kjo vlla. Erdhi tjetri vlla barbon. E, e, futja me spatë madhe vlla. Ore nxirri dufin, shke, po se vrisi mendjen atë. Mirë la, mirë, atë keqe vlla. Ju kështu e keni me të gjithë vlla. Vishani dhe papën edhe Pidhin e gruas të papës, do merrem me ju, ngroh duart vlla. Respekte për njerëzit e mirë. Oke, në rregull vlla. Në rregull, të keqen Floriça, s'bet llafat. O, jepi një gaz. Gaz i jari më, merrem me ju, vras mendje për ju. Unë vras mendje për njerëzit e mirë, që më respektojnë. Si këtu si në rrugë. Vras mendjen për ju. Në ju roxho bombat që vini kot. Këtë muhabet keni e vëlla. Mm. Po mos na nxjerrin ai meme keq pasaj la. Mos na nxjerrin ai meme nga këta që bëjnë meme, se ka dhe njerëz që bëjnë meme kështu. Bëjnë meme tamam të bukura që na kuptojnë vëlla, që duam gallat njerëzit, se do populli gallat vëlla. Edhe unë gallata vijnë natyrshëm, e kupton. Ju që bëni meme kështu, meme për të na ulur, për të na kështu, kini kujdes me lalin pastaj. Në do ketë një limit vëlla. Se ju jeni kështu vëlla, nuk jeni si para 3 vjetësh. Ishin njerëzit populli ishte fiks vëlla këtu TikTok e miqtë e shokët. Po them një 10% vëlla janë kështu. Nuk janë vetëm te mua, depresiv. Janë te çdo njeri që bën TikTok. Vjen e shajnë në komentet ty, lyps, kështu, ashtu, andej, këtej, jo vetëm mua, e kupton, po pa lidhje. Na 100% janë 10% janë negative, negative. La komenti, la kështu. E kupton. Se e din që më mërzitem unë, aq e kam unë. Duroj, duroj, vazaj. Shpërthej, e kupton. Edhe prandaj e bëjnë këta vëlla, që të shpërthej unë, që të kapin këta. Që bëjnë meme, se ka meme të mira, njerëz të mirë që kanë memet që i bëjnë, kuptojnë, vëlla, që kapim edhe me ato. Pse s'na kapni këto? Juve. Pse s'na kapni memet e mira kur bëjmë gallat, vëlla? Jo vetëm mua, po të gjithë njerëzit që janë tamam, e kupton? Po flas për veten tani. Ju ore. S'na kapni memet e mira që bëjmë gallat, vëlla. Pse s'kuptoni ju, se populli na kupton në përgjithësi, vëlla, na do qofshin. Apo na kapni kur na fillojnë këta 10% me komente kështu me motër, me rop, me fis, me katrafis, kot pa lidhje, njëri thot lyps, e kupton? Sikur po shmangem, sikur po them ndonjë gjë, ore lyps, o lyps jam. Po lyps, po lyps, vëlla. Lyps, po s'po i them njeriut privat, lali. Ade ti se dua unë. Ade mi të lek, moti. S'po marr njeri, vëlla. U po jap shumë këtu, aq sa ka mundësi. Kur s'jap, s'jap, vëlla. Shiva tek ai që dhashë unë intervistën, vëlla. Dhashë intervistën në Tiranë, para 3-4 ditër. Kishte edhe një, kishte edhe një fragment të shkurtër ai gazetari, respekte, që më ftoi mua në intervistë, e kupton edhe po ja them ju njerëzve të mirë unë, jo këtyre negativëve që shajnë e bëjnë. Mua vjen zor nga juve njerëzve të mirë, nga na do qofshi. Që u takoj në rrugë, që më takoni, ju takoj, e kupton? Që shkëmbejmë në një muhabet, në një gjë kështu. Se më ndiqin dhe me familjen, edhe vjen zor, vëlla. Pa tani, këta jemi, vëlla. Njerëz që marrim frymë jemi, vëlla. Përveç se të madhi Zot lart që, që s'gabon. Vetëm Zoti i madh lart që s'gabon, vëlla. Që jemi njerëz që marrim frymë. Ju memet, ju, e, Ju që bëni meme negative, vëlla, që bëni vetëm meme negative. Ka dhe një memexhi që bëjnë meme tamam, vëlla. Ju që bëni meme negative, me dhe me për të ulur mua tjetrin, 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 tjetrin. Kot pa lidhje. Pse i bëni këto meme ju? Ha? Merrni naj lek ju? Apo mendoni se s'ju gjejnë njerëzit? Po të vijnë ti të të gjejnë, vëlla. Dhe t'i fusin shkopën e gomës në byth. Se po fusin njerëzit sherr, kot pa lidhje. Kur shkruhet emri meme aty, meme i bie meme, i bie që meme pozitive, vëlla. Jo meme negative, kot pa lidhje, kuptoni? Fillojnë pas po kur i, po kur i bashkangjisin Kam thënë unë para një viti kam shpërthyer këtu kot pa lidhje me komentet që më kanë bërë mua 10%. Ka sha na familja kështu kot. Kam sha në përgjithësi. Bap e kanë marrë edhe fragmentin shumë po të timin apo të tjetrit, të tjetrës, të tjetrit, e kanë bashkangjitur me një gjë tjetër. Për ta ulur tjetrin, mua apo tjetrin apo La. Ka dhe njerëz që i hanë, Allah. Shumica e popullit janë Shumica e popullit janë janë që kuptojnë, Allah. Nuk i hanë në skena, ose kuptojnë, Allah. Unë jam pozitiv, valla, po nuk e di, është një 10% që do të më kthejë në negativ, do të më nxjerrë keq, valla. Po valla. Ke pirë sot atë, e valla, e kam pirë, kam pirë. Kam pirë, valla, çka. Kam pirë, kam qirë, optë. Për flak, për qepër, për qepër, piacere. Kam pirë, kam qirë të 14, kam pirë zjarë. Kam pirë, po kujt po i biem qafë njerëz, se s'pe kuptoj. Le namë, të të, uuuu, lash namë. Shkoj njeriu mirë, të bëftë mirë, vëlla, thotë. Na, faleminderit, vëlla, të rujt Zoti, respekt. Zoti të rujt. Po kam pirë, po kujt po i biem qafë, se s'pe kuptoj, po. Qa kështë dhe, faleminderit, të rujt Zoti. Tani ti pse më ndjek mua, pse më ndjek mua ti, për shembull. Për çfarë të dua ty unë, vëlla? Për të më bërë politikë, për të më qirë karin kot. S'po e kuptoj. Se po vin vetë, po më qinë karin, e kupton. Për çfarë po vinë, apo? Tu më bën dhe kështu. Sigur unë qia në motrën varem aty, e po, e kupton ti? Po e, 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 ndrysho stacion, më tha qa kari, një qiu me lopët ande. E, e, me ty e kam, që bëre kështu. Na e bëni Allahu njerëzit e mirë, e. Sa pas ke pirë, dhe, e, vlla, e, po, e, kam pirë, në vlla, e, si, e, jo, vlla, no. Nuk i doni njerëzit e mirë, jo, vlla, njerëzit e sinqertë, nuk i doni. Jo, ju të gjithë, jo. Njerëzit si puna jote me këtë emrin kështu usër, kot pa lidhje, se ka dhe usër, vlla, që janë njerëz të mirë, seksi mashkull, seksi femër, do qoftë. E kupton? Në si ka që janë shqiptarë, vlla. Si puna jote që bën politikë, kështu bla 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 bla, rri aty në vendi, se aty do ngelesh ti vlla. Nuk e marr me jetën time. Mos më ndjekësh, mos më ndiq vlla, ik. Si puna jote, ik. E kupton? Ik. Ik, mona. E, zoti i madh, Allah.